Pas agjerimit të muajit të Ramazanit, besimtarët musliman festojnë Fitr Bajramin. Që në orët e para të mëngjesit, qindra besimtar falen namazin në xhamin e qytetit të Fierit. Rituali u krye në orën 6:20 minuta, ndërsa numri të pranishmëve ishte i madh. Miftiu i Fierit përcolli urimet për mirësi dhe harmoni. Allahu i lartësuar na i pranoth gjitha veprat e mira që kemi bërë për hir të kënaqësisë ti. Zoti ju dhënë veç bekimin në familjet tuaja, në jetën tonë, paqim, vetëm mirësi nga Allahu i lartësuar. Mesazhe urimi përcollën edhe besimtarët. Barsi dhe begati pas muajt mundimshëm të Ramazanit dhe shumë sa më shumë barsi. Paqe, lumturi, gjithë paqe, inshallah. Kjo është një ditë e shënuar, të gjithë janë të gëzuar, të gjithë janë të mirë, të gjithë të vejmë barë, paqe një jetë, shëndet, lumturi në familje të tyre. Gëzuar festën e Bajramit edhe kjo festë tjetë festa ma e mirë, ma e madhrushme, edhe ma e pasur, edhe ma e shëndetshme. Për gjithë popullin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Në Elbasan, falja e namazit u bën në sheshin e bulevardit Aqif Pasha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kjo është dita ku Allahu Azza wa Jalla i shpërblen besimtarët e tij, robët e tij, por se edhe ne do të jemi nga ata që sa më shumë të shohim këtë ditë, të jemi më bujar. Tjene ma afrë me njerëzit, tjene ma dashë me njerëzit. Lusë Allah në madhruar, kërë në bëshërojnë në këtë ditë të madhë të fesës të Fitr Bajramit, në abim mërësit e ti dhe begatit e ti. La ilaha illallah, huwallahu. Muaj i Ramazanit u kurorëzua edhe në Berat. Për shkak të rreshjeve të shiut, rituali i faljes nuk u zhvillua në pedonalen e qytetit, por në ambientet e xhamis, ndërsa morën pjesë të rritur dhe fëmijë. Urojë gjithë muslimanët, shqiptarë dhe kudo që janë, gëzuar festën e Fitr Bajramit, qoftë kjo ditë i ditë e begat për të gjithë shqiptarët. Gëzuar e përshëndet me paqen në familje, në shtëpi, në shoqëri, në gjithë atë. Gëzuar. Festa e Fitr Bajramit u festua edhe në qytete të tjera të vendit.